Dashur shikues, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mirë se takohemi edhe sot në këtë muaj të bekuar të Ramazanit me emisionin Lexojmë së bashku, emisioni drejt për drejt që ju shoqëron për çdo ditë. Tashmë jemi në 10-ën e fundit, në tekët e fundit të këtyre natëve të bekuara. Shpresojmë që nëse nata e Kadrit ka kaluar, ta kemi arritur, e nëse jo të arrim në ditët që kam betur, apo në netët që kam betur. Në këtë emision të drejt për drejt, kryesisht unë lexoj një pjesë të Kuranit, ndërkohë kemi musafir të ndryshëm për çdo herë në studio, edhe pjesa më e madhe është me telefonatat tuaja. Para se ta lexoj pjesën time, ju njoftoj me musafirët që kam sot, kam musafir të veçantë, janë dy vajza që duken si motra, po nuk janë motra, po nënat i kanë motra. Janë të zake. Këndej nënën e djathtë është Noara nga Pudijeva, mirë se erdhe Noara. Mirë se u gjeta. Dhe të zake e Noarës Esma, mirë se erdhe Esma. Mirë se u gjeta. Nga Prishtina. Këto dy vajza kanë me në lexu diçka prej Kuranit, po për fillim unë do të lexoj hisën time e që jemi faqe 312. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات سيجعل لهم الرحمن ودا فإنما يسرناه بلسانك لتبشر به المتقين وتنذر به قوما لدا وكم أهلكنا قبلهم من قرن هل تحس منهم من أحد أو تسمع لهم ركزا بسم الله الرحمن الرحيم طه ما أنزلنا عليك القرآن لتشقى إلا تذكرة لمن يخشى تنزيلا ممن خلق الأرض والسماوات العلى الرحمن على العرش استوى له ما في السماوات وما في الأرض وما بينهما وما تحت الثرى وإن تجهر بالقول فإنه يعلم السر وأخفى الله لا إله إلا هو له الأسماء الحسنى وهل أتاك حديث موسى إذ رأى نارا فقال لأهلهم كثوا إني آنست نارا لعلي آتيكم منها بقبس أو أجد على النار هدى فلما أتاها نودي يا موسى إني أنا ربك فاخلع عن عليك إنك بالوادي المقدس طوى Dashur shikues, këtu faqen që lexova është përfundimi i surës Merjem dhe fillimi i surës Taha.
e që Allahu i lartësuar na tregon se me të vërtet ata të cilët kanë besuar besim drejt dhe kanë bërë punë të mira e të ndershme, Allahu atyre do të jep mëshirë, do të jep dashuri i gjithë mëshirshmi, do t'i furnizoj me dashuri. Thotë Allahu i lartësuar, ne e kemi lehtësuar këtë Kur'an në gjuhën tënde, o i dërguar, që ti me të t'i përgëzosh të devotshmit besimtarët dhe t'u atërheqësh vërejtjen atyre arrogantëve, atyre polemizuesve, atyre që debatojnë pa argumente dhe pa logjikë. E sa popuj kemi shkatruar para teje me shekuj të tërë, e sot nuk dëgjën për ta as një gja, as nuk ishe gjurëmet e tyre, as nuk din për lajmet e tyre, as nuk ju vrejhet as gjën nga e kaluara e tyre. Bismillahirrahmanirrahim, Taha, jenë të dy shkronja nga shkronja të gjuhës arabe, që janë mrekulli me cilat Zoti i Madhnum e zbriti këtë Kur'an në gjuhën arabe. Ne thot Allahu i lartësuar, nuk ta kemi zbritur Kur'anin, nuk ta kemi dhënë shpalljen me të ngarku, me ta bëj jetën të mirë, të rëndë, përveç se për kujtim dhe dituri për ata që kanë frikë Zotin e Madhnum. Është zbritje nga ai i cili ka krijuar qiejt dhe tokën, ka krijuar tokën dhe qiejt e lartë, i gjithë mëshirshmi që është lartë mbi arsh, ai e të cilët janë krejt që ka ka në qiej dhe që ka ka në tokë, e që ka ka në mestyre, e që ka ka në tokë. E nëse ti, oj dërguar dhe gjdo besimtar, e ngrit zanin me fjallët e tua, me përmendjen e Zotit, me leximin e Kur'anit, dije se Allahu i Madhnuar e din atë që është e dëgjuar, atë që është e dukshme dhe atë që është e fshehur dhe sekrete. Allahu është një dhe i pashoq, të ti jenë emrat e bukur. E ti, o i dërguar, a ke dëgjuar për Musain? Atë ka orë lajmi dhe rëfimi për pejgamberin Musa a.s. kur ishte në udhtimin e ti duke u këthyër në vendindje, edhe në ersir të natës e pa një zjarë, një dritë, e i tha familjes e vetë, pusho këtu, qëndro këtu për një qast, e unë po shkoj atje të ajo dritë, shof mos ka ndë një gacë për të ndezur zjarin, apo ndoshta dikush edhe na tregon rrugën. E sa po erdhi në atë vend, ku ishte ajo dritë, nuk ishte njeri fare, por e dëgjoj një za, o Musa, u habit Musa a.s. Nga është kyzon këtë natë të errët, a i zë tha, unë jam Zoti ytë, e ti o Musa, hiqi nalët, largoj të mbathurat, këpucat e tua, sepse ti je në kodrën e shenjtë tua. Një thirje e pazakontë, një thirje e habitshme për Musain a.s. dhe çka vazhdon kjo thirje dhe si reagoj Musai a.s. Insha Allah do të lexojmë në ajetet vijuese ditën e nesër me kufshim shnashe mirë. Dhe dashur shikues, unë këtu e mbarova pjesën time, tani telefonatat janë të hapura, dikush sigurisht dhe që ka marrë lidhjen, e mirë presim, paranojmë disa telefonata, e pas taj këvehemi tek musafirët tona që kemi në studio. Selam aleikum. Aleikum selam. Unë jam Saim, janë nga Mitrovica. Bukur që më Saime, qka ke përzidh për emision? Se të kom përzidh me lexun një ajat të surës El Ahzab. Mirë, ta dëgjoj. Bismillahirrahmanirrahim. إن المسلمين والمسلمات والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات
المؤمنات والقانتين والقانتات والقانتات والصادقين والصادقات والصادقات والصابرين والصابرات والصابرات والخاشعين والخاشعات والخاشعات والمتصدقين والمتصدقات والمتصدقات والصائمين والصائمين والصائمات والحافظين والحافظين فروجهم والحافظات والحافظات والذاكرين الله كثيرا كثيرا والذاكرات أعد الله لهم مغفرة وأجرا عظيما. Mashallah, bukur shumë sajme për këtë lexim të mrekullueshëm. A patën në arsye që për zgjodhe këtë ajet? A ka diçka të veçantë? Jo vetëm ka pëlqy këtë kërë e këmë ledzup, sepse flet për besimtari që besme Allah një dhe janë besnik, edhe i përmen, durim të në shtruar. Edhe i përmen edhe burat edhe gratë të dy gjinit. Po. Gjithashtu e përmen edhe emrin tanë. Apo? Wasa imine, wasa imat, ata që agjerojnë dhe ato që agjerojnë. Bukurëshem, sa ime, të lumë të falimderit shumë për telefonatën edhe ledzimin e mrekulueshëm. Vazhdojmë tutje me telefonata tjera. Selam aleikum. Aleikum, selam. Orna. Në lja zonën televizorit, Elma. Elma, nga? Nga Drenosi. Bukur, Elma. A bëm janë alë zonën televizorit? Hajde, Nalja, se nuk pëmuj me dëgjumë. Ta se në surën kul huvallohu ehad. Po, filla ja me njëherë. Kul huvallohu ehad. Allahu samad. Lem jelit dhe lem jullet dhe lem jekull në ku shuvën e had. Bukur shumë. Bën edhe surën felek. Hajde edhe surën felek. Kull edhu bira bin felek, min shërën me halek, dhe min shërën gasikin i dhe dhe ka, dhe min shërën e fesetik i ukad, dhe min shërën hasidin i dhe hased. Hajde, apë përfundon edhe me surën nas, bëni të rijat, veç me bismillah, pra. Kull e dhuzira bin nas, melikin nas, ilahin nas, min shërën vëzvesil hë nas, e ledhijus vëzvesil sudurin nas, min e gjineti dhe nas. Mirë, Elma, si mësohet i këto surë? Mi kanë su mame. Bukur, shumë, falenderojmë për telefonatën. Gjithë të mirë për ty. Gjithë të mirë. Kalo bukur. Vazhdojmë telefonat tjetër. Orna. Orna, jene mësë janë drejtë për drejtë. Salamu alaikum. Aleikum, selam. Po? Unë jam Elisa në drejtë qonko. Bukur shumë Elisa, qka do të në këndosh sot? Unë sa... Këmë e thënë Allah më rabena. Hajde, da dëgjojmë. Bismillahirrahmanirrahim. Allah më rabena, atina fytë një hasenejten, dhe fytë areti hasenejten, dhe enë ve kina alabena, rabena, kërdi, dhe ditë vadi dhe velin muminine e kumun, hisab. Jo, më jakumur hisab. Shumë bukur. Kur e thejmë këtë lutje, Melisa? Kur dhe të japim selam. Para se me dhanë selam, edhe duhet me thonë edhe shpeshere.
Saher që na kujtohet, me lut Zotin se janë lutje shumë të mira për jetën e mirë. A ban edhe mutra janë? Po ban. Selamu alejkum. Aleikum, selam. Unë jam Rinesa Gare Qoko. Bukur, Rinesa, ti qka ke përzgjedh? E lem të rekife. Hajde të dëgjoj. Bismillahirrahmanirrahim. E lem të rekife, fe ale rabuke, biha sabil fel. E lem një gjel, kejdo hun, fitat lel. Versele alejhin tajren e babel. Termin bijarit, min si gjel. Fe gjale hun, ke asfel me kord. Mashallah, bukur shumë. Ju lumt të dyjave, faleminderit për telefonatën. A bën edhe djalin e miqës? Apo, hajde pra. Selamu alejkum. Aleikum selam. Unë jam Resuli nga Reçaku. Mirë shumë. Qa do me këndu ti? Suren Nas. Hajde pra, ta dhe gjoj. Me bismillah, filloja. Bravo. Eudhubillahi minneshejton rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Kule ullu brabi nas, meliki nes, ilohi nes, min qerves hasil hënes, elali ju viz të fisu durines, min e gjenetive nes. Mashallah. Julum, që të treve, falimderit shumë, kaloni bukur. Kemi telefonat tjetër? Urna? Po, unë jam Erina nga Drenase. Erina, si po kalon sot? Mirë. Cilën sure do më në thanë? Kulozu Abin Felek. Hajde të dëgjojmë pra. Bismillahirrahmanirrahim. Kulozu Abin Felek. Shari me halek. Shari gafikin i zave. Ka bëm i shari në patatik. Luka të më shari. Pasitit i dhe hafat. Bukur shumë, Erina. Falendrojmë shumë për telefonatën. A ban e rëtë maujim? Po, ban. Hajde, vloj. Selamu alejkum. Aleikum, selam. Unë jam Aneti nga Drenasi. Dua të arsejnë surën kullo vërabin nasë. Mirë, filloja me njëherë. Bismillahirrahmanirrahim. Kullu rabbin nas, malikin nas. Ilahi nazil sharri vasfas. Shuwati shufizu dhuri nas, mtikinitu Allah. Mirë shumë, nuk e dëgjumë basi duhet, por bese që e ke thanë mirë, zotë ju rujt, i dhash dhe të mirë. A kemi telefonata, po të shofim mësafire të në studio? Hajde, për marëm edhe këtë telefonat, orda? Mirë, atëherë, dhe i sa të bëhët gati telefonata, kemi këtu në arën, shofim njëre që ka dhe me në këndu, e masanej edhe bisedojnë pak. Qa ke përzirë në arën? Unë këmë përgati cura o duha. Hajde të dëgjoj. Euzu billahi minash-shaytanir-rajim. Bismillahir-rahmanir-rahim. Wat-duha wa-layli idha sajja ma wada akka rabbuka wa ma qala wal-akhiratu khayrun laka minal-ula ولسوف يعطيك ربك فترضى ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى فأما اليتيم فلا تقهر وَأَمَّا سَئِلَ فَلَتْ تَنْهَرْ وَأَمَّا بِنِعَمَتِ رَبِّكَ فَهَدِثْ Mashallah, bukur shumë. Nara, cilin klasë përshkan? Unë jam klasën e tretë. Tretë, mashallah.
E si ke mësu leximin, shkronjat e Kuranit? Unë shkronjat e Kuranit një fillim i kom mësu me nënën time, pastaj kom mësuar me kom ju më hinë në Akademin Hedhket me mësuesën Rinita, edhe ka dali kom përfundu shkronjat e Kuranit, edhe kom hi filluar me Kuran. Me lexu Kuran. Që sa kohë ke fillu me lexu? Unë jam që një vetë. Që një vetë, a, mashallah. Nësi po kalon të ashtë në Ramazan, a ke mujtë prej hapëmës me lexu? Po, kom lexu. Mashallah, mirë për çka, na? Po. Po me mësim përmendsh, a jeni të mësu sure? Po, sure, jem të mësu sure. Diçka tjetër a mësoni aty në programa? Po, bojmë aktivitete shumë të mira, bojmë... Si për shembull, çka? Bojmë kuize, bojmë gora kush po lexo më së miri ti, e çështa tjera. Kuize me çfarë përmbajtje temat rreth edukatës islame, mësime? Jo, veç bojmë lexue kush e lexo më së miri ti fjalën. Po, mashallah. Mirë shumë. E me Ramazan çfarë kalon? Mirë. A ke mujtë ma gjeru në hajtë? Po, sot ju ma gjeru shumë. Sot, da? Mashallah. E ke zhjithë për emision, a? A se është natë e madhe, Santa? Jo, që është natë e madhe. Ishala është natë e madhe, shpresoj. Edhe, qëfar dëshire kemi të plëcu për natë madhe? Mu qilë qili? Kam shumë dëshira, s'po t'ishtë. Shumë dëshira kja. Po. Mirë. Përveç që mësimit Kuranit, a merresh me diçka, me një sport, me një aktivitet, me një... Qatë pëlqen kështu njëtë për diçka? Më pëlqen piktore, më bo kurritna, pikturoj ka njëherë, do njëherë, edhe lexoj Kuran. Pikturat natyres, apo jo të ftyrat njerëzve dhe të kafshë? Po, pikturat natyre, vizatoj male, e kështë. Apo, se din që ftyrën nuk bërë me vizatu. Apo, mashallah, bukur shumë. Mirë, super. Hajde të shofim telefonata tani. Urna! Aleikum! Aleikum, assalam! Urna! Më du me sun Eshedu. Eshedu. Qësh e ki emnin ti? Sara. Sara, për nga je? Nga Gjilani. Nga Gjilani. Hajde, thunaj Eshedu. Bismillahi rrahmani rrahim. Eshedu. Esedu, Ilohi, Ilohi, Erahu, Esedu, Ene, Meredej, Adu, Esedu. O Resulluhu, bukur shumë, Sara, të falenderojmë shumë, jemë rekulueshme, që të të mirë për ti. Vazhdojmë telefonat tjetër. Orna. Orna. Jënë telefonat, lidhje, emision. Selam aleikum. Aleikum, selam. Po? A jënë drejt për drejt? Drejt për drejt me hoqen. Selam aleikum. Aleikum, selam, bukurash. Unë jam Elifi. Elifi, nga përna telefonan? Nga Dragashi. Mirë shumë, Elifi. Qa ke përzgjedhë ti për emision? Elif? Ina tajnën. Hajde të dëgjojmë ina tajnën. Bismillahirrahmanirrahim. Ina tajnën, kelkofere, vesalihi, lirabike, dhe nëherë, ina shanin e ke uvel e tem. Shumë bukur, Elif, të lumët e ke thamë për mrekulli. Faleminderit. Zotit rujt, e dhashdët mirë. Kalo bukur. Vazhdojmë telefonat tjetër. Ale, sëllam aleikum. Aleikum, sëllam. Jëmë Sumeja Baratorin nga Vëdu Iva. Bukur shëmë Sumeja. Do me në thonë e sure? Po, sure me në. Mirë, ta dëgjojmë. A u du billahi në të minë e shëjtani vajim, bismillahirrahmanirrahim, kul a u du bi rabbin nës, me kin nës, اللهم الناس من شر الوسواس الهمات الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس ما شاء الله بكر شوم سميا تلوم për leximin çdo të mirë për ty. Aleikum selam. Pranoj telefonat tjetër. Orna. Selam aleikum. Aleikum selam.
Jam Asia nga Prishtina. Selam. Asia? Çka do më na këndu? E në tajnoke. Hajde. Bismillahirrahmanirrahim. Inna tajnoke l-kefer, fasalliri rabbi kërwanhar, inna shari kefulli l-abtar. Huel l-abtar. Bukur shumë, Asia. Faleminderit shumë. Selam. Hajde, thuj. Asia. Ula. E mbarove. Qysh? E mbarove surën, apo? Po. Faleminderit atëherë, zotit rujt. Selam. Aleikum, selam, qëta e për të qatë. Selam, gjithëherë në thu, selam. Bukur shumë, kalim telefonat tjetër. Selam aleikum. Aleikum, selam. Onë jam Elisa nga komuna e Fërdojt. Elisa, qëka dhe më në këndu? Onë dhe më thonë surën Mulk. Surën Mulk, në mirë disa jetë, se është pak e gjatë. Hajde, Orna. A'udhu billahi minash shaytanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Tabarakallazi bi'adishil mulk. Wa huwa ala kulli shay'in qadir. Allazi khalaqal mawta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala wa huwal azizul ghafur. Allazi khalaqa sab'a samawatin tibaqa. Ma tara fi khalqi ar-rahmani min tafawut farji'il basara hal tara min futur thumma irji'il basara karratayni yanqalib ilayka al-basaru khasi'an wa huwa hasir. وَلَقَدْ زَيَّنَّا السَّمَاءَ الدُّنْيَا بِمَصَابِيحَ وَجَعَلْنَاهَا رُجُومًا لِلشَّيَاطِينِ وَأَعْتَدْنَا لَهُمْ عَذَابَ السَّعِيرِ وَلِلَّذِينَ كَفَرُوا بِرَبِّهِمْ عَذَابُ جَهَنَّمَ وَبِئْسَ الْمَصِيرُ. Mirë, mjafton kaq, Elisa, mjafton kaq, të lumt. Apo na tregon çfarë ke mësuar leximin edhe përmendës? Hëllë shumë të bashkënë me rezama, po të të mësoj të televizorit. Po, mirë shumë të falë. Hajde pra një surë të shkurt, se nuk po dëgjohet mirë. Selam aleikum. Aleikum, selam. Selam, Amranda. Kumuna si rizajt. Edhe njerë emrin? Amra. Amra, mirë Amra. Qëka do më në këndu të? Surën Nebe. Surën Nebe? Po. Mirë, disa ajete, dy tre ajete në fillim, se është pak e gjata, ne? Ani. Hajtë. A'udhu billahi minash shaytanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Amma yatasaalun. عن النبأ العظيم الذي هم فيه مختلفون كلا سيعلمون ثم كلا سيعلمون ألم نجعل الأرض مهادا والجبال أوتادا وخلقناكم أزواجا وجعلناهم إِنْكُ السُّبَاتَ وَجَعَلْنَا لَيْسَ لِبَاسَ وَجَعَلْنَا النَّحَارَ مَعَاشَ وَبَنَيْنَا فَوْقَكُمْ سَبْعًا شِدَادًا وَجَعَلْنَا سِرَاجًا وَهَّاجًا وَأَنْزَلْنَا مِنَ الْمُقْسِرَاتِ مَاءً فَجَّاجًا لِنُخْرِجَ بِهِ حَبًّا
ونباتا وجنات ألفافا إن يوم الفصل كان ميقاتا ميافتان كات أمرا أمرا ميافتان كات زوتيت شبر بليف فلم ديرت شوم فلم ديرت كالاني بوكور چه ده دويا زوتا مير مير اتهر كريمي پاك تون ستوديا تلفوناتات ده تبريسين پاك se kemi edhe Esmën këtu. A është asë mërzitu për i të ranë? Jo. Esma, si po duket emisioni, mirë? Shumë i mirë. Apo e për cilënin në përmjet televizorit? Po. I shpis? Po. Mashallah. Edhe, qëka ki me thonë, qëka të pëlqenë interesante, qëka në emision? Telefonata, ta musafir, ta... Musafir. Interesanta, mi. Qa du më në këndu sot? Surën Kader. Hajde të dëgjoj. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إنا أنزلناه في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر ليلة القدر خير من ألف شهر تنزل الملائكة روح فيها بإذن ربهم من كل أمر سلام هي حتى مطلع الفجر مطلع الفجر ما شاء الله بكر شام بسي برزيو ذاك سورة ما يثم برميسيان سبسي سودش نوتا قدرت سيغورتا بو إن شاء الله بو شبرسوي Edhe, qka është natë e kadrit, qa thot në Kur'an këtë sure? Natën e kadrit ka zbritur Kur'ani, dhe natë e kadrit është më e vlerëshme se një mi muaj. Mashallah, të ljumë, të në shpresojnë që me emri edhe Zotin me na falë, me na mshiru. Qa ki ti një dëshirë me të plëcu për natën e kadrit? Shumë dëshira kam. Shumë kia, mirë. E që po kalen në Ramazan? Shumë mirë. Me agjere? Po, mirë. Mira, bashkë mira, pak se i pështira. Jo, mirë. Sa ditë i ka gjerë? 5, edhe sa ditë ma gjerë shumë. Po, mashallah, të lumë. Shumë, shumë mirë. Po me Kur'an, që shi ke mësu shkronja të mësimin? Po, unë njëherë kam qenë të mësuesja Vildane Zeqiri, kam mësua shkronja dhe ledzimin e Kur'anit, dhe tani jam në Akademin Hifth Kids, të mësuesja Fatime Nitaj, që e falemderoj shumë për gjithë shka. Masha, ajo dhe më thënë të ka nejtë gati me mësimin e Kuranit, a? Po. Përmend që a ke mësuhi, që a je duke mësu sure? Po, sure jam duke mësuar. Po, masha. Me hatme në Ramazan? Po. I të letëzu mira? Po. Masha. Po ti që a ki qef, në i diska, në i aktivitet, në i sport, në i... Ose... Mësuesen. Ki qef më bo mësuse, a? Po. Masha. Ki qef mi mësu në zacat, a? Aha. Mi rrej ka paka, jo? Jo. Vesh mi mësu me të mira, po. Po. Mi a bo dashur mësime. Po. Mashallah, të lumët. Bukur shumë. Vazhdojmë tani me telefonata tjera. Orda. Jam e Brara nga Putujeva. Mirë, shumë e Brara. Unë e për sëtë do të thamë sërë me Fatiha. Mirë, ta dëgjojmë. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين ما شاء الله اليوم تبرعوا أبا نفسنديت شو جنتيبت كلاس سنوارن Po se si ke thonë jam e Brara, me njëherë ja ka njësë me buzëqesh në ara, thash. A thu pse? Më thonë, e kje shoqe, ha? Po. Mirë shumë. A është edhe në klasë që shtu e urtë, e mira? Po. Është pak po, ha? A bëndë dhe motra? Që ka motra, me ledzu?
Methan Sura. Methan Sura, Ban Methan. Selamu alaikum. Aleikum selam. Ja Melisa nga Pudujeva. Po, Melisa, hajde, çka do me na thanë ti? E këmë përgjë surën Wal Asr. Mirë shumë, të dëgjojmë. Bismillahirrahmanirrahim. Wal Asr, innal insana lefi khusr. Illa alladhina amanu wa amilu s-salihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Mashallah, të lumt Melisa. Faleminderit që do bija. Elisa. E na falni, regjia, keni kujdesje tërherë. Qikës mos janë ndronë emrin. Bukur shumë Elisa, zoti të ruaj ty dhe motrën. Elisa. Po, e kuptum tash. Presojmë që mos të bëjmë këtë gabim, me na falë për hatër këti mujtë Ramazan. Mirë shumë, zotë i rujtë. Ka për bjansë. Gjitha të mirë. Kalim telefonat tjetër. Por nani? Kemi lidhje në hapur. I në emision drejtë për drejtë. Por na? Salam aleikum. Aleikum salam. Unë jam Sumeja nga Rahoveci. Po Sumeja. Dhe me kënu surën kula u dhubi robina. Mirë. Filla ja me bismillah. A u dhubi lahi minë shëjtani rrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Kula u dhubi robin nas. Melikin nas. Ilahin nas. Min shërën uswasil han nas. الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. بكر شوم سميرا فلندرويم شوم. السلام عليكم. جزاك الله خير وعليكم السلام. مارم تليفونات تيتر. أورنا. السلام عليكم. عليكم السلام. أنت وهم يا رشيما. Edhe njëherë emrit lutem? Jara. Jara. Bukur Jara, pre nga na telefonan? Unë e këmë 60, jam nga Pristina. Mashallah. Mirë Jara, ke përzilë në isure, diqka me në thonë? Fatiha. Surën Fatiha. Ta dëgjoj? Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, ar-rahmanir-rahim, malik yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas-sirata mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alayhim, ghayril maghdubi 'alayhim waladdallin. Amin. Amin. Të lumë tjara, e ka thamë për mrekulli. Përindirit. Kusht ta ka mësu ka që bukur? Mame. Me mame në ke mësu. Ke mësu edhe sure tjera, po? Po. Edhe i thu për qdo natë kur bjen me flejt? Po. Të lumë të atërë, zotit të rujtë. Faleminderit shumë, jara. Gjdo të mirë. Po. Kalo bukur. Vashdoj, telefonata tjera, urna. Salam aleikum. Wa aleikum, salam. Janë Sejt Katrotin nga Prishtina. Sejt, a bërëm janë nalë zonin televizorit? Po. E, nalë zonin edhe mund është mja fillu surës cilën e ke përzgjedh. E'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wailul likulli humazatil wajah. Alladhi jamma malahu addada. Yahsabu anna malahu ahlada. Kama la yunbaranna fil hutama. وَمَا أَدْرَاكَ مَا الْهُطَمَةُ
نار الله الموقدة التي تطلئ على الأفئدة إنها عليهم مقصدة في أعمد ممددة. ما شاء الله سبوك ركثان سعيد سعيد بچكتان ناس وين كانت تطوم مصنعان او با گزان گوش چه تاش هایده تویه شکا؟ وجده وجده اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم الهم اذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا. نا كنات شكريت او سيد الله تكنات شم بوكرك ثان او سيد سبيتي كي بزبيت سا بزبيت او ما شاء الله تليوم Që shpim sa në ka që mirë kështu me melodi? Mami pëmësën. Apo, a, mirë shumë. Zotit rujtë, se i të shumë, ishe i mrekullu e shumë. Faleminderit shumë për telefonatën, që do të mirë për ty. Atëherë, shikues të dashur, ju falendrojmë shumë. A kemi në një telefonata? Hajde në telefonatë, se mu keni gjuhë që tash, s'po më leni. Hajde Orna. Orna. Ima? Je në emision, drejt për drejt. Ima, Orna. Orna? Selamu alaikum. Aleikum, selam. Ema? Më do me thonë një sure. Po, Ema, cilën sure do me thonë? Subhanike. Mirë, Subhanike është një dovë, një lutje. Dovë. Hajde, na thuj. Subhanike Allahumet wa bihamdike wa tabaraka ismuke wa tijaraytuke wa la ilaha ghayruke. O mashallah, shumë mire ke than. A din kur duhet me than subhaneken? Kur fillojmë namazin, apo? Po. E ma, sa vjeti kete? Sa vjeti kete? 6 vjet, u rritë madhe, zotit të rujt. E dha çdo të mirë. Alfabetin? Hajde. Po. Bismillah. Elif, Ba, Ta, Fe, Jim, Ha, Ta, Dal, Te, Ra, Zey, Hin, Shin, Sad, Dad, Ta, Fa, Rin, Ayn, Te, Ha, Kef, Lem, Hin, Nun, Wel, He, Hem, Elif, Hem, Ve, Ye. Mashallah, sa bukur e Ema. Ku i ke mësu të shkronjat? Të mësusja e Elif. Të mësusja, po? Mirë shumë. Po. Faleminderit për telefonatën. Ishe mrekullueshme. Faleminderit. Gjithë të mirë për ty dhe gjithë familjen. Kaloni bukur. Mirë atëherë. Me kaq duhet ta përmbyllim emisionin, ju falenderojmë shumë që na ndoqët e në veçanti ju e që na telefononi e na disponani e na knaqni. Zotë ju rujtë gjithve. Edhe për fund, musafirët, i falenderojmë shumë që kanë gjithë kohë më ardhë me na vizitu. Edhe për fund, diçka, Nora? Po, onë për të gjithë muslimanët kisha si këshid, ju kisha thënë që të gjithë më të mëshuari të respektojnë dhe t'in të gjojnë, po ashtu dhe t'i respektojnë, të respektojnë prinderit e tyre, dhe i kisha përshëndit dy mësueset e mia Rinita dhe Rinita Tinaj, po edhe Fatime, o që i dua shumë, po ashtu e kësha përshëndit edhe gjyshin tem, i cili është haji, edhe unë për këtë emision e këmë përgatitur një piktur. Për një me? Po. Hoxhës ja ke bogati? Po. Mashallah, kamera, fokusaj e pak, cila kamerë, qaj?
këtë fotografi, këtë pikturë na ka përgatit Noara. Allah është për blef, falimderit shumë, zotin dërro. Në kopërsa. Mashallah, bukur shumë. Edhe ti, Ema, Esma? Po. Sa do me kam për fond? Unë përëstis të gjithë, që ta fali namazin dhe të ledzojnë Kuranin e madhërishëm, dhe i përshëndes prindërit e mi, vëlezërit, e të gjithë familjarët e tjerë që janë duke me përcjellur, dhe i përshëndes dy mësueset e mija, mësuesën ti me Fatime Nitaj. Edhe ne të dashur shikues, shumë ju përshëndesim, ju urojmë ditë të mbarë, një iftar të këndshëm, e në veçanti një natë me përkushtim e lutje, për falje e mëshirë, e udhëzim, e suksese në jetë, e shpëtim në botën tjetër. Mos e harroni edhe këtë hoqë, këtë miskin, lutjet e juaja. Zoti ju shpërbleft, ne shpresoj që takohemi nesër, deri atëherë mirëmbeqje. Selamu alejkum wa rahmetullahi wa barakatuh.